Më shkoper doret e cindrula, më shkrusën shtatin, s'jam si dikur. Ka fillu bali, më mvu dorula, si ka mustachet, më t'hersh minur. Por mi të qitha, s'un blaka zemra, një vastet mleqe, sa her të koj. Ndridhet krejt trupi, pre kres të themra, e për bardhoshen, pa dashke noj. E kur shof rrugës mori kukull, pos të thamë në pikoj lang, vima steje shen në sukull, edhe zemra më kërëse tang. Keq t'i vashën nga t'gan maraku, por t'i doshta se kupton. Ku ash plaku, der dhe qjaku, pse s'me dha shurëm. Një dit pse t'fola, ti mu në rreshe, e në zemrën teme, ma ngule i pyk. Unë krejt kujtova, se tim në në qeshe, e thash do t'vishe, me marë në gryk. Prap një dit tjetër, një qoshet hasa, dujt pasi plutur, gjimova oh. E dit e mirë, se më zemër plasa, po më shove ashpe, i plak ma tuf. E ku shof rrugës mori kukull, bus të thamë në pikojnë lang, vima stejt shenë me sukull, edhe zemra më kërëse tang. Keq t'i vashë më da gjanë maraku, por t'i dorsh da se këpton. Ku ashtë plaku, der dhe gjaku, pse s'me dhe shuron. Vashe amel, je kretë si mjalta, i kedi faqe, kretë si që më shtur. Më kocët mishi, mjën basi balta, mjën një dhe shfaqet, kretë si laknur. Ti e linën, për fisil gena, për djem që shekujt, ti ba një mot. Por së mundë në vedin, ta moj më rëna, e prej unimit me një bom lot. Kur shoh rrugës mori kukull, bus të thamë në pikojnë lang, vima stejës qenë me sukull, dhe zemrën kërse të tëngë. Kështë t'i vashën të zonë maraku, por t'i dorështë të si këtën. Ku ashtë plaku, dhe dhe gjaku, pëse s'me dha shuron. Qjellë sytë nga qjelli, erë pranë verore, vendore në zemër e keme një. Se e thot nërgjegja dvorf një të përore, jepi me hangër, jepi me pi. Zdo të sëpa puket, as uj me kuva, se zvuj urijet, si gjvund në kush. Për puthjen tame, këto qa hupa, për sytë tuj të zi si rush. E kur shof rrugës mori kukull, bus të thamën pikën lang, vima steje qenë me suku, e lë zemrën kërë që tang. E që t'i vashën da të zanë maraku, por t'i dorës da
da se gëvon, ku është blogu, dër dhe gjogu, se s'me dashuron. Ura! Falem njësë. Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe mirë se vini në këngët e shekullit. Frederik Noci. Frederik Noci. Ju falënders. Emri se genial. Miqtë e ti. Falënders. Kjo është nata e sotme. Unë kam qef. Atëre, si thoni, më mirë një plak me merak, si që ishte titulli këngës, apo një qunak, si Frederik Noci. Falënders, kompliment. Veç, gjithsesi, nuk na ikë patetika. Pra një tre mujsh, e kena fillu këtë kënaqësi të madhe të artit shqiptar. Ja kena sjell të gjithë shqiptarëve në përshpia, në këtë sallë të madhe. Dhe unë me gjithë mend jam shumë emocionum që kja ka me kënë pika e debutimit tim në këtë sallë për këtë vit. Unë ju siguroj që do jetë një natë e shkëlqyer sonte, sepse kemi mjaft mysafir, surpriza, kemi disa miq shumë special. Ne filluam me një këngë të Pjetër Gjinit, një autor i cili ka shkruar shumë këngë humoristike, por si thot ajo kënga e Pjetër Gjinit? Ja u bën zëmra? Dang. Unë po them nga një çunak, sonte do ja u bëj zemra tak tak. Frederik Noci. Por si hyli u kuj.
Falenders. Jo, falenders. Adhe e tanë bashkë. O, shpirt, pasa mes asnjë shkodron, shkodron. O shpirt, sa të du. Ju falënderoj. Okay. Kaçlar nga ty më jep kaltërsi të them sa sy ka qielli. Nga dhën linja lartë kërkoj pak ngrohtësi, por sa pak ngroh dielli. Në lotët e mali shuri lezojm sa sy ka malli, prej larg vjen ky afsh që zemrat naj për flak. Shkoda në shkam, atje unë jam kur s'jam në ditet kur lumoj, tanë qastet kur gëmoj. Mos kërëj me lullë dhore këraj fila, moj sërë jeram, o moj hynorja jeme lullë bor. Bulvarda mini qem qelot, kër fat që jet më jep kur frym, po zjor kujtimin që nuk flet. O jarë gavan për mal, o moj maram gjeral, kur në nis si na përret sa kujtime të re. Kjo zemër që ka qëfort pëllën, si mozaik të shtrojt e loce mi kaldërën, sa do dhe fat kam ken në bot me lulleret nuk plot. Por ku nuk jam me ju, veç i aret mi kej kam, si në qiel e bidet i për madhën jam. Gazman qëtëra në shkam, atje unë jam kur s'jam në dite kur lumoj, të në qastë kur gëmoj. Mos lërej me lune dore këra fila, moj sëjera. Këtë fatë që jetë më jetë kur prënë, po zjorë kujtimin që
Faleminderit. Faleminderit. Ah, kjo mall është tang që pra një 7 muaj ka fituar çmimin e parë në festivalin që organizua tek e Diela Shqiptare. Patjetër tek e Diela Shqiptare. E dëshëm e përshëndet autorët e kësaj këngës. Është Dibrane, Lila Agolli. Frederik Noci tekstin, këndoj Frederik Noci, orkestroj i mali Shpëtim Sarraqi. Ma jepi një të drugitje. E kemi filluar në mënyrën më nostalgjike të mundshme, duke që Shkodrat mungon. Unë kam kalu shumë kohë lartë Shkodrës teme, edhe vetëm ata që kanë ne shumë kohë lartë qytetit vetë, e marrë vesh të të thotë. Mali për qytetin e vetë. Pavarësisht se filluam në me këto nota paksa melankolike, Riku është një natyrë shumë gazmore, shumë edhe komik, mund të them. Kemi një moment, një videoklip që është përgatitur me disa sekuenca të backstage-eve të netëve të këngëve të shekullit, përgatitur nga Suela Demiri. Shihni një Rik që ju ke shihni dot në skenë. Ecim, kënga në vim. I nërkong të bukra shumë tjetër shkodrane, Karajfil të zgolla. Të zgolla, po të zgolla. Karajfil të zgolla, Frederik Noci. Falenders, Pandi. Falenders. Sola, ora vaçetëm lo.
jetë paska, o ty morisha mia. Për gjithë ditë kushtohet dashimia, o i lumi unë, o i lumi. Për gjithë ditë kushtohet dashimia, o i lumi unë, o i lumi. Jarana, Falenders. Ky është i vetmi moment që s'mund ta toleroj Riku në prezantim, sepse unë duhet të falenderoj ata që mundësojnë këtë program, Ministrinë e Turizmit, Kulturës, Rinisë dhe Sporteve, si dhe plus kompania e vetme celulare shqiptare, gjithashtu sponsor general i këngëve të shekullit. Vetëm një hapësirë shkurtër publicitare dhe kthehemi më njëherë këtu në teatrin e televizionit Plan. Falënders, falënders. Kanga që vjen mas është një kangë shumë e bukur, një jare, bilaq shumë e bukur sa që jelle, shumë kangëtar kanë marrë diplomën me këtë kangë. Kanë kënur i bukurisë.
Në karierën tënde artistike ke patur mjaft miq bashkëpunëtor. Një prej tyre është edhe bashkëpunëtori jon, po ta le ta prezantosh ti. Ju lutem një falemalle e juja për këtë njeriu që vjen tash me të drugitin tuaj, Sherif Merdani. Mbrëma t'jëve, mbrëma. Faleminderit, faleminderit. Mirë se erdhe sërish në këngë të shekullit. Po, sërish për herë të dytë. Po me këngë që si kam kënduar ndonjëherë. Në fakt, unë e mendoja që mund të vije në natën e vlezërve korçar, si korçar, që je. Me thanë drejtën pandi, para disa ditësh më mori në telefon miku im, Frederik Ndoci, dhe mbasi pimi kafe, tha, të kam thirë dhe kam një recital, do këndojmë dhe një kënë korçare, kështë të bëjnë dhe jojtës. Ti idhe mjë ndi nga Shkodra se kemi disa gjerët bërbashka, qëfar? E para them, unë jam një për Shkodra, nëna Shkodrane. Dhe dy e kene nonën Shkodrane? Gruja Shkodrane, katolike, dhe mbi gjitha Sherif Merdani, është nipi i Sejt Hoxhës, autor i disa këngëve Shkodrane, ja hengut Shkodranë, vdekur nga vite 48, dhe po të shikojmë në ekran, kjo në të djathë është nena ime, unë jam i vogël e ty. A i Sherif i vogël? A i është Sejt Hoxha në rreth, është gjyshi, autor i disa këngëve Shkodrane, rrezik edhe në një që ka këndu Frederiku është autori. Unë do t'ju kujtoj një këngë. Kur më delë në tërë do... Kjo është kënga e Sejt Hoxhës. Është kënga e gjyshit. Është kënga e gjyshit. Është kënga e gjyshit. Prandaj, e para, e dyta, me Frederikun më lidhe diçka tjetër. Imaginoni 1989. Kam një javë që kam dalë nga burgu me një kapel i mjeruar ashtu në Korçë. Nuk guxon të më përshëndes asnjë njeri. Madje as kushërinjtë e parë nuk guxonin. Mbas një jave kishte ardhur Frederik Noci me dy motrat në një koncert live. Unë shkoj e dëgjoj, këndon italisht, spanjisht, anglisht, mrekullohem. Sherif Merdani thash, erdhi ajo që ndëronje ti. Dhe të nesme në para turizmit, duke kalua, faleminderit. Frederiku ju thot motrave, moj, më duke të se Sherif Merdani. A je Sherifit, poj. Dhe në përjashtim nga gjithë korçarët, erdhën e më përqafuan, e pim kafe, e shëtitëm duke u parë nga gjithë. Tu është Frederik Ndoci.
Dhe unë jam shumë i lumtur sot të këndoj dy këngë shkodrane me një nga këngëtarët aktualisht më të mirë të Shqipërisë. Absolut. Absolut. Një zë legjendar si Sherif Merdani dhe një zë qellor si Frederik Ndoci. Faleminderit. Thank you.
E ku sa se Sherif Merdani nuk këndon muzikë popullore. Shkodrane. Kjo është një karrierë e dytë që fillon në këtë moment. Më fal bandi, është e parë që më ka autorizuar gruaja të përshëndes me këtë këngë popullore. Nga fshati gruas, nga fshati gruas. Por, unë duhet të përshëndes dhe gjithë farefisin e madh të Shkodrës, të cilët jam i sigurt më ndjekin sonte dhe do të më mrekullojnë, do të kënaqen. Më kanë dëgjuar për dashmat. Sherif, qëndrojmë të prezantojmë bashk këngën që vjen. Që do të thotë? Balada e Gurit. Balada e Gurit e Adrian Ilës për Sherif Merdanin është një nga këngët më të bukura të muzikës lehtë. Kam qenë në zhurinë e festivalit. Mora një foto, një kopje të saj, një CD dhe e dëgjova në shtëpi. Nuk ju gënjej, më mbushën sytë me lotë. Më kujton historinë e këtij populli, më kujton vuajtjet e mia, më kujton gjithçka, më kujton vëllezërit në Amerikë, emigracionin gjithë ditën. Ç'është kjo këngë? Kush e ka bërë tekstin? E këndon Frederiku në mënyrë të përsosur, me shijesë që ishte bukur. Kjo dojt përfaqësoj Evropën për shijen time. Edhe me të vërtet, Frederik Ndoci shkoi përfaqësoj Shqipërinë në Festivalin Evropë me 2 pikë nga Sherif Merdan. Se sa e bukur është kjo këngë, gjykojeni tani. Nes. Riku, të uroj suksese, gjithë mirat, u falem derit shumë për Duardo Gitje. Pra të Durgitje tuja janë një fal i mal publik për këtë person që ka humë mirërinë e ti në një burg këtë kotë. Nes. Mas
Faleminderit. Ju faleminderit. Në vitin 1978, Radio Tirana nisi transmetimin e emisionit sportiv nga njëra ndeshje në tjetrën. Për herë të parë, korespondentët nga të gjitha rrethet e Shqipërisë mund të lidheshin drejt përse drejti me studion qendrore ku ishte i vendosur Ahmet Shqiari, i cili mësonte kështu rezultatet e ndeshjeve dhe zhvillimin e tyre. Çdo të shtunë dhe të diel herët në mëngjes, 10 makinat e Radio Tiranës niseshin drejt rrethëve të Shqipërisë, së bashku me teknikët e drejtuar nga Fadil Ali Mehmeti dhe Salim Ensori. Në munges të Radio Releve, lidhjet realizoheshin me ndihmën e zyrave të PTT-ve në të gjithë Shqipërinë. Të dashur dëgjues dhe miq të radiopostës, mirë dita. Letrat tuaja kanë qenë të shumta, të ardhur nga gjithë vendet e Shqipërisë. Nga këto letra po lexojmë letrën e parë, e cila vjen nga një grup grash punojse të ndërmarrjes artistike me gjeni, të cilat me këngën në bishtalicat falë panë, përshëndesin familjarët e tyre. Leta dëgjojmë pra këngën. Bishtalicat palë palë. Sy çerpige gurshe pashe gjithë për bukuri, sy çerpige gurshe pashe gjithë për bukuri.
qenë pike e gushe, pache gjithë për bukuri. Wow, amala mani, haha, gjithë për bukuri. Amala mani, haha, gjithë për bukuri. Amor, amor. Oh! Ju premtuam që doja u bëj zemra tak, tak. Atëre, një hapësirë, një frymarrje, një falënderim për sponsorit, ata që mundësojnë programin ton Këngët e Shekullit. Themi më njerë. Rikthehemi në teatrin e televizionit Klan me Këngët e Shekullit. Jemi me Frederik Ndocin. Dhe është momenti i një tjetër artiste shumë të dashur për publikun, në mënyrë të veçantë për shkodranët. Është një ndër bashkëlltarët e mia të artit. Me fjalë, na kena kanë artista që fëmijë. Kena debutuar për skena të festivalit pionerëve në atë kohë. Një artiste që u rrit, po të dy kishim ka i shenjë latë në biografi. Me Farete Laze! Me Farete!
Fare de Laze. Unë eftova me Faretin me këtë nujket këngë, me Dapër Gjys. Me Faretin tha, unë do më da këtë fill, tha. A ban me këtë mu thej këngë, temen për Gjys. Allo, nuk ja prisha. Po e veçanta kësaj këngë, sepse kjo është një këngë shumë e bukur që i kushtohet Shkodrës, por përveç se e kënojmë ne dy Shkodranë, kompozitori i kësaj këngë është Edmond Gjulali, që nuk është Shkodranë. Poeti, faleminderit. Poeti që ka thur vargjet është Gjok Beci, që nuk është Shkodranë. Pra ata kanë pushtu zemrën Shkodranë, na jena të Shkodrës. Faleminderit ty. Oh!
Me Pare de Laze dhe Frederik Nosi. Një sekund. Imaginoj. Unë si prezantues mund mos jem shumë i mirë, po për të fshi djersët, e boj shumë mirë. Mirë. Është një këngë dhe një nga pikat e shumta që unë me Rikun nuk bijem dakord. Asaman Trëndafili Çelës. Rikun ngul këmbë që është këngë Dem Babaden Shkodrane. Ndërsa unë them që është Beratase. Metet një ndërkëngë të bukur shqiptare. Autori, sipas drejtorit të Muzeut të Gozencës, ka qenë Shkodran që ka jetuar në Berat, Guglielmo, i cili emigroi në Kalabri. E çoi këngën edhe vetin në Kalabri. Por fjalët i ka marrë nga Berati, edhe këngën e ka kompozuar në Berat, por ka qenë me një edukat Shkodrani. Është një nga këngët më të bukura popullore, Asaman Trëndafili Çelës, Frederik Nosi. Faleminderit. Faleminderit. Kurme
Falemers. Nuk është ma vjetër se 200 vjetë i kjo kongë. Kja është kongë e pop dekshme, kanë me kalu dhe brezë të tjerë, edhe prapë kanë më dedurgit. Nisë se dedurgit të sanë, edhe shpjerë. Yeah! Falemers.
Ju faleminderit. Kjo është një natë, Frederik, ndoci dhe miqt. Kështu që provojmë versionin në Kashkumenia me Ofeju, Riku dhe publiku. Nërsa pandi iku. Pan Bosh! Falemnes. Hajde Riknoci! Ne bëndë ekipi Tiranës të pëtpusli. Për një të punë kërë sande. Me kënu këngën... Oh! Oh! Ka shku me një me o pe ju e... E me marë në kina... A ma në ulqina të në stadon në nana... Se ma zoni zdi u mera... Rithet Riku në sken, të shkoj menja me Ofeju dhe se bone 2 e bërë realitet dhe unë do të avërtetoj këtë, apo ka qenë lajmi rem? Jo, zakonisht lajmet, kua zonë, nuk ka po agjonë, thujem në shkodon. Atër eftojmë zonjë ndoci, Alisa Baraku. Dhe për nërës. Shumë e gratë për i qesë në s'ketë s'kenë. Ishala po din me najbë. Ky qift... Alisa. Ky qift ka sjellë në jetë para pak kosh. Një vajzë të bukur, ta keni me jetë. Për nërës. Por ju të dy ndani bashkë edhe pasionin për këngën. Sepse Alisa... është pedagogi, apo jo, në akademinatër? Është pedagogi, është familia, vjetë nga familia Panduku, Kristo Panduku, një nërë kryusit e bandës parë shqiptare. Ka mëru për kandu, këtë në shumë bugur, po nuk e dojnë tonë kur këtë në bugur, e duhe veqonë. Do të kemi rast të dëgjojmë një nga arjet e quaj unë në atë zaman të asaj furie. Sonte e sjellë dueti. Alisa Baraku, Frederik Noci. Nërës. Viola iute moi
Si ta dish moj bukurije, unë prej fjalet nuk të dal. Ja, ja. Është orkestruar nga Endri Sina kjo mrekulli. E kuptoj që Rik keni diçka për t'i thënë njëri tjetrit. Edhe unë kam diçka për t'i thënë publikut. Plus është kompania e vetme celulare shqiptare dhe është sponsor general i këngëve të shekullit. Rikthehemi në teatrin e televizionit Klan. Ndoj që më para pak qasësh, më ka shkumenia me Ofeju. Të gjithë e kanë radhën ndryshe. Thonë, dashnor të bana, pastaj më ka shkumenia me Ofeju. Riku e kanë ndryshe. Këndonë, më ka shkumenia me Ofeju, pastaj dashnor të bana. Se pëndojnë. Dashnor të bana. Kur mua afroj
Pasur fat, jo vetëm si këngëtar, por edhe si vëlla i dy motrave artiste. Faleminderit. Je njëri me fat. Motrën e vogël ne kemi ftuar sonte në këngët e shekullit. Nuk është surprizë. Juli Ndoci. Brama. Mirësi u gjeta. Juli sonte vjen me një mesazh paqe. Është një këngë e krijuar nga vet Juli, e botuar në CD-n, në albumin ku një pjesë e mirë janë krimtaria jote, apo jo? Kënga titullohet Jehona e maleve. Ke shumë të drejtë. Këtë këngë do këndoj sonte, me që është gjithnjë aktuale. Juli Ndoci. Faleminderit. Emër Juli Ndoci. Juaj Zoti. Yeah.
Faleminderit. Një këngë që mban firmën e Juli Ndocit, por e mbështetur në tabanin popullor, një këngë që në këto ditë me ngarkesë sjell një mesazh paqe, motivin e gjakmarrjes. Rik. Ftove gruan, ftove motrën e vogël, kornica familjare është e paplotësuar. Është edhe një motër tjetër artiste. Rita Ndoci. Rita Ndoci, një aktore e skenës e ekranit, por të gjithë e dim që Rita ka një pasion të kultivuar për këngën popullore. Fillimet e tua janë të lidhura me këngën qytetare, shkodrane. Sigurisht, unë jam e para që në familje kam kënduar jarën shkodrane. Dhe për te jam në ru edhe me qmim. O motër, unë lullet ku t'i gjej. Dhe një është, jo është ko lullet po. Është të zbukuru me një lishta e klanit plot me lullet. Do të cjell një nga këngët e bukura shkodrane, këngën me cilin i e prezentuar në festivalin e Gjirokastrës. Sa bëja? Një këllëf me artë a qova. Një këllëf me artë a qova. E kompozuar nga Paluk Kurti. Rita Ndoci. Rita Ndoci. Faleminderit. U mblod familja. Ja ku i kemi bërë bashkë, më në fund kemi lëvruar sonte gjëra gjatë muzikën shkodrane, të shohim një moment se si e lëvron muzikën shqiptare Rita Ndoci. Ajde more Osmanë taka, ajde more Osmanë taka,
qënë ke more se vëdali, qënë ke more se vëdali, e more rrugën për në misirë, qaj maro, qaj moj bio, po qaj maro, qaj moj bio. Ato di që erë Gjermani me makina ato mola, lyër me boje jeshile, që vos i diktonim na. Ej! Selam labi, kur prej gryke topine kapi, shkrini qeliko, lullë zonë bota, gjithë shqiptaret janë miqë sokolla. Hey. Mjeri uni, mjeri, o për nëzet e tua. Kam rishtatin dhe të male, bashkë me qindja e me dyle, me bilbyle anër zabele. Më gjimë di më dhe, hajdi më dhe, më gjimë di më dhe, Fol me goj i moj shtat, se li vijë, kur me goj i se, për bapcas, aman, aman. Po pulcas, bap, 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 bap. Gjatë netve të këngëve të shekullit, ne i kemi qëndruar shumë besnik trajtimit të këtyre këngëve. I kemi konsideruar një tabu. Por, kënga shqiptare është aq e bukur sa unë mendoj që mund të këndohet në gjithë botën, edhe në rrymat më të sofistikuara. Një këngë shkodrane, si dukat i vogëlje, sonte do të ndiqni një version jazz. Rita Ndoci, Frederik Ndoci, Juli Ndoci. Dhe grupi i famshëm jazz, blues, and swing, and të tjera. Oh, yeah. Bye.
Rita Holiday, Julie Fitzgerald dhe Rick Armstrong. Kjo që ndodhi sot nuk do të ndodhë më, një hapësirë e fundit publicitare dhe kthehemi më njëherë. Rikthehemi në teatrin e televizionit Plan dhe jemi këtu me familjen Ndoci, një familje ku spikat geni artistik, por jam i bindur që me ta do të këndoni dhe ju tani. Jam i lumtur bashkë fare, më dëno vla, më dëno vla, më dëno vare, më të bukurin që ke, më të vetë të jam. Zoti ashtoft jetën dhe dashurinë e madhe për këtë vend.
dy sy mi kan vërbu, mi kan vërbu, boj ka qurela, ka Cachurela, cachurela de tu. Oh, mi che face te cuce si giacu. Se Nasce mo' Pesa di alle
ama ku i mosja tona gjithë nga qeshino. Dhe kjo mbrëmje, ishim në natën e Frederik Knocit, por dhe me mjaft miq të afërm dhe të largët. Tu pëndajemi për sonte, ju kujtoj që do takohemi si gjithmonë të shtunën e ardhshme. Madje, për ta mbyllur, gati, për ta mbyllur një motiv, një lajt motiv që ti e ke shumë për zemër. Gati orkestra? Gjithë bashku, bashkë me publikun. Yes.